Për mu është kujdes Urban Style është në Fushë Kosovë, ajo? Urban Style. Po, është. I cili është edhe sponsori i emisionit Zero Po, Bes. janë shumë mirë. Ti po dukesh edhe ma mirë. Shumë faleminderit për te. Ajo, re Jo, shumë mirë. Edhe për mu çmimi është ashtu që se i ke këtë është 250, 200 u sill që aty, po Ashtu në rregull. Emisioni 05 e ka pas edhe një zbritje për gjithë maturantët, nëse shkojnë në Urban Style vetëm me përmendjen e emisionit 05. Po. A e keni shfrytzu? Po e kom shfrytzu për ne. Rregull. Djem, përshëndetje. Përshëndetje. Fillimisht ju përgëzoj, po dukeni shumë bukur. Shumë faleminderit. Po filloj me radhë kështu. Okej, në rregull. A po më tregon si po ndihesh sonte? Po ndina si një djalë i cili me gjitha të mirat të mundshme, cilat i kena prit edhe fundin e kësaj nate, po helen zo fillimi, po me kalimin e kohës vjen edhe nata. Rregull. Po për ty. Po nina mirë se qitë moment e kena prit kejt, do me thonë. Pe klasës 10, deri në 12 në që moment e presin kejt, do me thonë. E normal që është një farë ndjenje, desa të hinë, desa të po, mirë, ta shumë. A po më tregoni për veshjen, kush është kujdes? Një dizajner, po, i cili është nga Suhareka. Emrin tregoj drejt ja kom të harrua, din se S'ka problem, gjithsesi e përshëndesim dizajnerin nga Suhareka. Po. Çmimi normal, I arsyeshëm? Arsyeshëm po, normal. S'po do me fol me shifra. S'ka lidhje me fol me Hajde, shifra. fol, Me jepi. shifra 250 euro, më shumë mirë. 250 Po, euro komplet me u duk aq bukur. Po, s'ka pas nevoja më shumë. Në rregull. Po shkëlqen. Shumë faleminderit. Po për Për mu është kujdes Urban Style është në Fushë Kosovë, ajo? Urban Style. Po, është. I cili është edhe sponsori i emisionit Zero Po, Bes. janë shumë mirë. Ti po dukesh edhe ma mirë. Shumë faleminderit për te. Ajo, re Jo, shumë mirë. Edhe për mu çmimi është ashtu që se i ke këtë është 250, 200 u sill që aty, po Ashtu në rregull. Emisioni 05 e ka pas edhe një zbritje për gjithë maturantët, nëse shkojnë në Urban Style vetëm me përmendjen e emisionit 05. Po. A e keni shfrytzu? Po e kom shfrytzu për ne. Rregull. Po për ty që jam, kush është kujdes? Veç vetja. Vetë je kujdes. Vet. Rregull. Momenti më i mirë nga shkolla e mesme, cili është? Po folim përgjithësi, masi jemi edhe në një klasë Hajde, okej. bashkë. Një moment, po na i tregoni të tre, domethënë. A keni edhe ju momenti momente më i tjera? mirë, mund është me thonë, hajde, vazhdo, po, se Ka shumë moment, tash s'po di se edhe mund të cek se ka Jo. shumë të mira. Pak më interesant për shikuesit tonë. Po ma interesant, s'po di vallojnë ashta kur kena ik pe ore, kur qështu ja din bëj shumë pak. Krejt nxënësat pe përmendni këtë. Pse? Se është një farë kënaqësie. Jo që duhet me dol pe ore, po një farë kënaqësie kur ik pi provës. Ashtu në rregull. Unë po besoj që keni më u pendu, po nuk besoj që keni ikë shumë Ja, shpesh. që mu pendu normal, ajo se Okej. Domethënë me raste ndonjëherë. po ndonjëherë Okej, kur s'keni qenë disponibël. Ka pos raste të mira, sene të mira shumë, pi klasës 10 dhe 12 unë për shembull, me këto një klasë, kësë është në klasë me neve, po pe shkollë tjera e kena kalu shumë sene të mira, shumë sene të bukura, shpresoj që gjithë kam na met menjë të ketëve. Po besoj edhe unë që po. Për fund, a keni një përshëndetje për gjithë gjeneratën tuaj, se cili një ndonjë? Ju uroj gjitha të mirat në jetë, me studime, me përgjithësi, edhe i dua shumë, i përshëndeti gjithë, edhe inshallah më kujtoni ndonjëherë. E njëjta shkon edhe për meje, do më thonë, dashni për ketë. Në rregull, po besoj që edhe të njëjtë. Njëjtë, njëjtë, nuk livrit kur gjë. Shokët e mi, faleminderit shumë, kaloni sa më mirë sonte. Shumë faleminderit. Mirë po.